Unë u çova, askush nuk u çu, unë u çova, thash, nećemo srpski. Tha, qysh? Thash, nećemo srpski. I kom urrejt. Slavik që edhe sot i urrej, edhe kurrë s'munden mu bo, te une, për shembull, kurrë s'munden mu bo as shok, as, asgjë. Asgjë, s'munden me hi te une në sistem, kurrë. Kishin ardhë një grup e shkive, çetnik, bash çetnik ata, të rrezikshëm, Sydney, kishin ardhë në Townsville, ta kanë qenë Çupiqi, Markoviqi, Rajloviqi, e Gaga, Gaga kapetan Dragoni, Gag Hejni. E Çupiqi ju tha, shta, onaj, onaj mali, tha, ai, ai vogli për mu, tha, ubiću ka pseta, tha, e kom mi mytë, tha, si, si një, si një thi, si një thi kom mi mytë. A, pa vetë me veti, jo, pasha bocën, jo. 2 metra për miti madha, ja? Tash tha dhe ty të hidisi, aj. Tash, a, mua, ho, ho. Atër më ka ardha jo, si e kisha të vërmokin tam. Thap, e kisha këtu fikën speciale. Që tu i majsha. Një këtu, një. Thap, e jem shku këtu. Sikur Akilin atë kohë, se e kom pak kqyr filmin Akilit. Të diseo të tu. Krrr, për mas, hop. Që tu. Ting, dhe në qash. Kërk, e kalshu, hop, ro, shaqiri, ro, kështu. Tok. E kom qy, e të kom qy dhe herë, kom the. Që bishin, ba, edhe ka thonë, udri braćo Srbini, ubiće, ubiće me Albanac, ubiće me Albanac. Ju ka thonë atyne, mëshoni, mëshoni vllazën serb, se o ka do me mytë shqiptari. Që piqi të shku kështu, i therën dy herë, të shku kështu, t'ja ka shti kazmën në shpinë. Në shpinë kazmën të këte në qësh, kazmën e re. I bëj ke bishti kështu. Tuf, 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 shkau, tu ik shkau, i bëj ke bishti si ca, më do këtë si e shoh, kazmën në shpinë. E kanë pështu në spital. Në spital e kanë pështu. Që thash, ka? Thash, okej, fair fight. Come out in fair fight. Se atje fair fight është me dalë në dyluftim. Se u mundu do, një dy të tjerë me më qepu me karrike, ma si, po ato unë tu rujt pe karrike, ka, du, e kish pak op thika këtu, tu, të moja zemrës, të moja zemrës, edhe veç kur mi ka puth, kaubojka, veç kur mi ka puth poshtë, nëse disha që dek, që disha më gjo, u rusha për tjerëve, se edhe njënit i rava këtu e këtu, ai të në shi masanej vikin në gjykatë këtu, në karrocë, se e kësha pa preket këtu. Kërk. Po. Gjithmonë e bëjke dorëzën me zhileta. Me zhileta këtu. Me zhileta këtu. Edhe bigorjak, bigorjak në konë në banjë në si, ko e kish këtu në përmand, si a merke pe jashti, bëma qështu, të filionin, e bëjke sallat, e bëjke me to. Me atë dorëzën. Njeri shumë i rrezikshëm më konë. Marki e konë mund bandit suprem, ai. Gjiku, ai 1000 lloj veprash penale, 1000 lloj. Po, që ashtu e kone. Ai ka vra shumë njerëz, shumë njerëz ka vra. Mr. B, Night Division më kam jetë emni. Zotri Bleta. Zotri Bleta, kom pas shpejtësi. Unë kom qenë maj shpejti, maj shpejti nër ta kom qenë unë. Angazhimi për luft, po, unë me gjithë kom prit, me ta thonë drejtën se unë pa lufta nuk e shisha jetën bashkë mirë, se isha mësu me lufta. E thash, hajtë ma, thash, e, thash, tash në ardhë koha mi njek shka unë pej këtu ujt. Jënë ardhë dhe të dera jeme, e kanë thirë, e, Adem Jashari, Baca Sali, Sali Qeki, Sali Qeku edhe Kumara, Kumara Shaban, i mazrekëve të Vokshit. Vëlloj, një 22 herë, po. Se më ka rënë një 22 herë mi kalu, po. Po, dhe më thonë, dhe në Tropoj, po, dhe në Tropoj, dhe në Bramcur. Një 22 herë, po. Ai kish pa thonë, vrajem, vrajem se gabim jam, kemi bo gabim, kjo është krejt gabim, luft gabim o kjo. Kish pa bërtit, a? Kish pa bërtit, e kish pa vra. A, kjo, leopardi, po, tik, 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 në kokë. Mirë mrama. Unë jam Imer Kukala, prej fshatit Voksh, komuna në Deçan, për ndryshe më thrasin botërisht Mr. B, krejt bota. Në shkollë fillore, në klasën e 7, në Deçan, ka qenë drejtor Milan Backovici, në atë kohë. Dhe o hije një profesor i matematikës, me një shkin që jep ke serbishta, jep ke gjuhën serbe, edhe. Ne kishim orën e matematikës. E, ai tha, ai profesori tha, i matematikës tha, orën tha e kom ndrue me, me, me këto gjuhë serbe, tha që në orë temen e kini gjuhën serbe sot, kurse një tjetër ditë e, e ndryshoj ndryshe. E, unë u çova, askush nuk u çu, unë u çova, thash, nećemo srpski. Tha, qysh? Thash, nećemo srpski. Trang, thash, kem orë matematike. Edhe e, e murën ato për të madhe, e thirrën drejtorin, Millan Boskoviqin, e thirri babën tam të nesërmen. Në mëngjes ka qenë baba jem i ftun, i ftun në polici, po në atë kohë ka qenë edhe, edhe Idrizi, Idriz Kukala ka qenë, ka qenë me, me komunizëm, me, me, ka qenë gjykatës kryesor i, i atyne onëve, edhe e kanë marrë pak në pyetje babën, pak, ja kanë vnu grimë zor, po jo shumë, edhe ka intervenue Idrizi, Idriz Kukala gjykatësi, edhe e, më ka përjashtue, më ka përjashtu Millan Boskoviqi, drejtori, prej, prej e, Deçanit në shkollën Junik, në filloren Junik. Pastaj, në filloren Junik, për hatër të babës, të fshatit aty, janë ardhë Sali Pongjaj, Sali Pongjaj me mu, në Junik, edhe ata e kanë lëshue të në për hatër temin, për hatër të babës tam, edhe Ali, Ali Pongja, edhe Xhaviti, i matematikës, profesori i matematikës, Xhavit Nita, janë ardhë për mos me m'lonë vetëm nëpër, nëpër malije me shku atje, janë ardhë ata dhe shkojshim bashkë. Pastaj e kem krye, e kem krye në Junik, e, klasën e 7 dhe klasën e 8. Familja jonë në kullë, në kullë kem pas shumë herë biseda, në kullë, kullat kanë qenë me famë në atë kohë, me famë historike, edhe, edhe shpesh u folke edhe me musafirët, me u folke për herojt, për herojt, se nuk kishim libra, diçka me hetue, ose për Skënderbeun, ose për diku, po bile që të luftën, që të luftën që konë me malazezët, në Malin e Zi në Çakorr, e lufta që u bo e famshme, e, aty, aty u, u folke shpesh për, për herojt, për ata që kanë luftu aty, të Baraktarit, ushtria e Baraktarit, ajo krejt, ajo krejt ajo organizim, edhe e, mixhën, mixhën, mixha im, Beq Kukala, është aty i, i vranë në luftë, kur ju kanë sos, i mrami fishek, kur ju ka sos, s'ka pas mu dhe e kanë, e kanë rrethu dhe e kanë vra. E, në Qafë Dillit, atje në, në atë luginën. Edhe u, u folshin këto, u folshin edhe i urrejsha, aty i urrejsha, i urrejsha, aty tutje i kom urrejt. Sllavik që edhe sot i urrej, edhe e, kurrë s'munden m'u bo te une, për shembull, kurrë s'munden m'u bo as shok, as, asgjë, asgjë, s'munden me hi te une në sistem, kurrë. Pastaj në gjimnaz, në gjimnazin Vëllazërit Frashëri, në vitin e 7, e, më hini mendja me ecë në Gjermani. Ika në Gjermani se, thësha, majnë ushtar, më çojnë ushtar, nëpër Serbi, ku më çojnë, edhe ika, ika në Gjermani në punë, në Ulm, Ulm, Ulm Donautal, në fabrikë, kom punu aty një tre muj në fabrikë kamionau, Fabrikë kamiona Dodge, kamiona Dodge, kamiona lufta, si, si i bëjshin, i bëjshin për, për Arabia, ne, për shtetet arabe. Edhe, edhe jom ik prej aty, erdhën dy detektiva aty, erdhën dy, dy të UDB-s aty, e, ku ishim në baraka, ishim Ulm Donautal në baraka, barakat moderne, si gjermanët mu, e, klasa punëtore, edhe më thanë, më thanë, do shokë aty, më thanë, janë ka të lypin dy të ambasadës të Beogradit për, për me të çu me kry shërbimin ushtarak. Se isha pa kry shërbimin ushtarak. E jom ik, më kujtohet kur jom ik për dritare. Veç e kom një valixhe me shka gjana që i kisha, e kom çelë dritaren, se në kat parë ishin ato për tokë, edhe jom ik aty, jom ik për, nëpër një farë fushe, jom dalë në rrugë, edhe e kom marrë taksin. Se pare kisha, i kisha bo do pare të, të i punu tre muj. I kisha do marka, edhe i, i, i kom thonë taksit, i kom thonë, isha mësu pak gjermanisht, i kom thonë e, për stacion, stacion trenit, Bahnhof. E, më ka çu, e, e ka pa që duhet me më çu në Bahnhof, edhe më ka çu në Bahnhof, aty, aty kish qenë e, treni, e, dikun i ka pas 20 minuta, apo, apo një gjysë ore me hec për Romë. Për Romë, se më interesojke me ikë në Itali në azil, me hi në azil politik. Edhe, jom hip në tren, e o nis treni, e kom zbrit në Romë. Në Romë kom zbrit, e në Romë jom lajmru, e, jom lajmru në komisariat. Në policisë, në polici, në xhandarmari të Romës. Në karabinier, karabinieri, thëshin ata. Jam lajmëru aty, më kanë thonë pej ka, ty më thonë pej Kosove, nuk dishin çka je ti, çfarë populli, italisht s'disha, pak një dy fjalë gjermanisht, pak anglisht, dy tri fjalë pej profesorit Njazi Ferizi, dy tri fjalë anglisht, po e prunë një, një shqiptar, e prunë përkthyes, e hetun që jam me gjuhë shqipe, edhe e thash, çka don këtu, thash, du me hi në azil politik. Thash se nuk du komunizëm, nuk, nuk muj me jetu në, në, në regjimin komunist, atje në Kosovë, s'muj me jetu. Nuk, nuk më jetohet atje. Edhe m'murën pej atyt, m'murën pej atyt, më hipën prapë në tren, e më çunë në, në Triesht, në Triesht në Patriciano, Patriciano në Logor, është afër, afër kufinit me, me Sloveni. Patriciano, maje Triesht atje, maje, maje qytetit Triesht. është e, Logor, ka qenë Logor i, i refugjatëve. Çunë aty, prej aty në Latinë, pastaj mas një dy mujve në Latinë, afër Romës. Në Latinë, Lido Latina, më çunë aty, edhe aty një kamp, ashtu me azilanta, ishim një shtatë, një shtatë të shqiptarë, bile aty kom qenë me Refik Shalën. Me Refik Shalën, që Refik Shala e, është rritë një sofër me Ahmet Shalën. Djemë të misë. E, kom qenë aty me të një dhomë, kemi shku bashkë në Australi me Refikin, pastaj në Australi kanë fillu tjerat, tjerat problematika. A, për me shku në Australi, me vishin, vishin kësi komisione prej ambasada dhe na e qitshin do filma. Na e qitshin do filma qysh është në Amerikë mirë, qysh është në Kanadë mirë, qysh është në Afrikë të Jugit mirë, në Zelandë të Re, në Australi. Na i qitshin ato, edhe thëshin ku, ku kini qef, më, për mu shkrue. E, une, une Refiki u shkrum për Australi. Na pëlqej, na pëlqej ajo natyra e bukur që qitshin të Australisë, dhe thash Refik, na për Australi. Në Australi ka qenë për emigranta, ka qenë xhenet, xhenet. E, si mi shku, si mi shku atje, të nesërmen, natën e parë na kanë çu një, një kamp baraka, në do baraka, të nesërmen janë ardhë me, me, me xhip, me, me xhip, a na kanë marrë, na kanë çu në fabrikë. Fabrikë me punu, automatikisht në punë. Fabrikë, na, na, na thanë çka dini, thash, kam punu qështu në fabrikë kamiona, u di ka pak kamiona, më kanë çu në Magirus Deutsch. Magirus Deutsch. Refikin më kanë çu në një hotel, se ai u tha, a tha, ju tha di kamarier me punu, ata më kanë do, më kanë çu në Melbourne, pa të njëjtin qytet. E, e mu më kanë çu në Magirus, Magirus Deutsch në fabrikë kamiona. Aty të në kam punu një 3-4 muj në qatë fabrikë, S'kam pas qef se u bëjke kësi ajër, ajër i keq, ajër i keq, edhe na thëshin, na thëshin me pi duhet një litër tomël së pakti ose dy litra në ditë, prej plunit, pluni i keq, edhe unë e mendova thash, jo, jo, se me, me tomël kështu nuk bën punë, se kjo fitohet smuja, se tomli nuk ka si ta, ta, ta nalë smujën. Ja, ika pe aty, ika pe aty shkova e gjeta punën një 2 kilometra më larg në fabrikë tomlit. Fabrikë tomlit, e në fabrikë tomlit kom punu një vit. Një vit e përmit aty, kom punu në fabrikë tomlit, në Port Melbourne, në Port Melbourne. Pastaj, erdhën një, një dy shokë, e më thanë, hajde, hajde se po shkojmë në Queensland, në Queensland. E, në Queensland jemi shku në Mackay. Në Mackay, në Mackay, qyteti, qytez, qytez, sa Deçani. Makaja, po North Queensland, North Queensland, toka e mbretëresh, North Queensland, e, domethonë është ka, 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 ka Atlantiki, ka, ka Oqeani Atlantik, ona e ndejshme, e, Klima e bukur, pa, xhenet, sikur xhenet, ajo, ajo qytezë xhenet, kaj. E, aty u, u vendosëm, shkum, shkum tre, tre shokë bashkë, më duket, edhe dy a tre shkum bashkë, u vendosëm aty, edhe këta kishin ardhë, kishin ardhë një grup e shkive, e, çetnik, bashkë çetnik ata, të rrezikshëm, Sydney, Kishin ardhë në Townsville. Townsville, Townsville ishte edhe 120 km prej Makaje, ma nalt. Ma nalt, e u kishin hi, u kishin hi kroatëve, u kishin hi kroatëve në befasi. Ju kishin hi në klub kroatëve dhe me, ju kishin ra kroatëve aty keq, ju kishin ra një, një 4 kroatë ose 5 në spitale. Spitale, edhe aty e kishin fitu luftën. Çupiqi. Ata, ata kanë qenë Çupiqi, Markoviqi, Rajloviqi, e Gaga. Gaga, Kapeton Dragoni. Gag Hejni. O, o, i njoftun Gaga ka qenë atje. Kapeton e bukur arë në luftë në Bosnë. Qaj, qaj pis, a, ku i poshtër ai. Ku i poshtër, ku në kësi black belt. Black belt, karatist kishe, asi. E, atër, atër janë ardhë të nanë Makaj. Janë ardhë të nanë Makaj se e kishin pajetu që imi, imi bukur do një grup shqiptar aty, në Makaj. Edhe janë hi, na imi kun, imi kun Grigori Hotel. Grigori Hotel, se shkojshim Grigori Hotel tonë. Ajo grupa jonë, tonë imi kun kështu mocanika të tonë. Atë natë më ka ardhë Rizaja, atë natë Ikballi Perëndisë ma ka çu Perëndia Rizanë, pej Sidney. Nuk ka ditë sa, veç e ka ditë që jem shku që atje, edhe është ardhë veç, kur e kom pa, se ai hecke kështu Rizaja, 2 metra i gjatë. E, hecke kështu, taf, taf, unë për dritare, e kom pa, hot, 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 me, a, thash, opa, merr Rizaja. Ata u futën, u futën një 15 shkije, që ata, Që ata çupiqit. U futën çupiqi, na ishim ulun këne ishim, me do vajza, me do qashtu me shoqni, me shoqni, e tha i tha, çupiqi ju tha, shta, onaj, onaj malli, tha, ai, ai vogli për mu, tha, he, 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 u biqu ka pseta, tha, e, kom mi mytë, tha, si, si një, si një thi, si një thi kom mi mytë. A, pa vetë me veti, jo, pa shabocën, jo. Dy metra për miti madhaj, ha? E, hm. e ulen në shankata, a, në shankata ulen, e, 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 e këto e kisha Refikin që atje, i, i, i mërqitakin me vajzë vetën, me keronën i kisha që atje, unë isha me një, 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 një dy, tri shoqe që aty, kush o konë, Veli Selmoni, Gani Spahia, Gani Shala, e kem pas që, që tonë, që tonë të restorantit natë në zonët, Grig, Grigori Hotelit. Krejt se na ishim vendor aty. Edhe, ja kom bo, thash, i merë, thash, qu, thash, del ka dole tinës, ka WC atje, ka e din atë derën, del e përgadit në nëj, nëj quskin, nëj se ishin do ndërtime, ishin do ndërtime, thash, përgadit në nëj shqip, kë nëj, përgadit në qatje, le nëj, le nëj me vend që me i gjetë, kur të vish, kallëzom ku janë. Ta, edhe, kur, Thash, i thash qitak, thash, a të çohem na para tyne të dalim, a t'i lom ata të dalin. Tha jo, tha, pe i lom ata të dalin. Pe i lom ata të dalin. Na presin ata, tha, i kem ato si të dalim. Se s'mundën ata kurrsesi me i ditë ku janë. Të pat, edhe ai Rizaja, si thash, a, kur hini edhe Rizaja, atëherë edhe u, u, u bona me tri zemra, atëherë, atë, ato kisha të luftë, sa si, numër një. Dhe, kur i mi dalë, Kur i mi dalë, ma ka marrë, ma ka marrë qështu te dera e, e, e Grigori Hotelit, ma ka marrë Shaqir, Shaqir, Shaqir Gashin. Që këtu është e onë spesë. Shaqir Gashin, po nuk e di fshatin mirë. Shaqir Gashin ma ka qu qështu çupiqi. Çupiqi aty te trotuari i Grigori Hotelit. Ma ka qu kështu përpjetë. Ai konë të trëbëllak, kështu, vëlloj po, o konë janë një 80 kilsh. Ma ka qu kështu, ai madh çupiqi. I thash, Zashta, pus ti moj stric dole. U biqute, pus ti moj stric dole. Se o kon i vjetër, ky Shaqir Gashi. Ha, i thash, lëshoma, lëshoma gjyshin, këta mixhën. Lëshoma mixhën poshtë, thash se, se, se ka me, ka me, kimi pas keq punën. Tha, tash tha dhe ty të hidisi, ai. Thash, a, mua, ho, ho, atëherë më ka ardhë ajo, si e kisha të vërmakin tam, thëp, e kisha këtu thikën speciale, që tu i majsha, një këtu, një këtu, të fat, e jem shku këtu, sikur Akilin atë kohë, se e kom pak kqyrë filmin Akilit, të diseot ato, krrrk, për mas, hop, qëtu, ting, dhe në qash, Kërk, e ka lëshu, hop, o, ro, shaqiri, ro, kështu, në tokë, pejtinaj, ta, të, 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 të kom mësy, të, të shi ato, e ka nisë me ikë për mas, të kom mësy, e të, të, të kom qëpu dhe herë, kom therë, që bishin, ba, edhe, ka thonë, ka thonë, udri braće Serbini, ubiće, ubiće me Albanac, ubiće me Albanac, ju ka, ju ka thonë atyne, mshoni, mshoni vllazën e, serb, se o ka do me mytë, shqiptari. Ta, ai, Markoviqi, Markoviqi ardhë mi pështu këta, t'ja kom tru sa tina, op, në shpinë, dhe në qash, frk, frk, e, dy i kom bo aty në dakik, dakik, i merr ky Rizaja me një, me një kazëm, me një kazëm, e, qypiqi, qypiqi të shku kështu, i therën dy herë, të shku kështu, t'ja ka shti kazmën në shpinë, në shpinë kazmën dhe këte në qash, kazmën e re, e, i bëjke bishti kështu, tuf, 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 Shkau, tu ik shkau, i bëjke bishti si ca, më doket si e shoh, kazmën në shpinë. E kanë pështu në spital. Në spital e kanë pështu. Spital. E tjerë tash ja kanë nisë me ik, ajo ik, ma i pari ik, ai, ai trimi i tyne, që ky kapetan Dragani. Ma i pari ik, i kalon në luftë. Ja, ja, që aty s'ka pas vdekje, i kanë pështu në spital. Në spital i kanë pështu, se në kun 4-5 të varrun në qatë luftë. Të varrun, se tashi, tashi, tashi muem turë na luftu, tashi. Pastaj na shkum në, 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 në hotel Dolgje, kem pas, e kem pas i farë motelin, tonë baneshim në qatë motel. Po të shkum aty, e mu, mu, e, mu Imer Çitakin edhe Rizan na muën policia. Erdhën na muën atje te moteli. Qatë natë, qatë natë, pak ma vonë, tashi, mas lufte. Edhe na muën për me na, me na marrë n'pytje në polici. Po, ky, Imer Çitaki, e ka pas e, Keronën, 16 vjeçe, Kerona e ka pas sherifin mixhë, kryesorin në Makaj, kryesorin e policisë e ka pas mixhë. Edhe ai tha, tha, a di shka tha, mos bëni zonë, tha herë, tha, po ju çoj një vend të mirë që aty. Rrini, tha, rrini, tha, një dy orë du të me dhaj, tha, se grim, tha, du të me jau shënu, me sa në pytje, tha, për punë me dalë, për punë me dalë në gjykatë, ma vonë me dalë në gjykatë. E të nëshi, sa, sa na muën pytje, rapa, ta, pa, ta, pa, se isha i sherifi kryesor, ishi, e kishim mik ato. e, edhe, na lëshun, na lëshun, atë natë, nesërmen, nesërmen nuk ishin ikë tonë, hala ishin ndënë për qytet. E, i thash, po përgatitëm, thash, qyrim në cilin hotel janë. Kur, kur i mi afru te ai hoteli, janë dalë, në vrap, në vrap, se prit kej po e të mami të ikë, një, një, një tra katër, nëpër Makaj, se ku janë shku, janë ikë, janë zhduk prej Makaje, zhduk. Pastaj unë jam kthye, jam kthy vetëm, jam kthy vetëm në Melbourne, në Melbourne, nuk më rrike mu atje në, në Makaj, jam kthy vetëm në Melbourne, në Port Melbourne, edhe një, një farë hoteli, një farë hoteli, Park Hotel. Park Hotel, hina kështu, hina kështu, aty kanë qenë do, do, do kriminela, do, do të Irlandës, Irlandeza, Irlandez, shumë, shumë njerëz të këqij. E, ma shtini kështu në shkomcën, ma shtini njoni edhe gati u rrëzova, e, i thash, e, pse, pse e bën këta ti, unë hina, hina me pi një diçka dhe me dalë prej hotelit, tha, jo tha, këtu tha, këtu tha, nuk, nuk dojmë tha si, si ju, si ju tha, shka, thash, okej, fair fight, thash, come out in fair fight, se atje fair fight është me dalë në dyluftim, come out, E, ato e mujta unë, kur dule i qepova në zgabim, dip, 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 e mujta ato. Po, më synë edhe një tra katër tjerë prej hotelit, shok tinaj. Edhe, ma bo një grim gjak këtu, një grim gjak, këtë pak, këtë pak. E, ju thash, që, thash, sa të kthena, dy minuta, dy minuta tre, thash, i bëj deri në banesë, kur të kthena, thash, ko ta gjoj qëtu, thash, jeni dekun. Ko ta gjoj këtu? Jam kthy, kom marrë thikat, se s'i kisha thikat me vete, më kthy, e ty kom hi aty, duf, hala s'ishin kon ik, s'ishin kon ik ata. Po, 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 të njëjtat, në konë shtenjta ato, ka 200-300 dolarë, speciale. E, s'ishin ik ende, e, i patara që atina, i po ato e kapi keq, se u mundu ndo, një dy të tjerë me, me më qepu me karrike, masi, po ato unë tu rujt prej karrike, ka, du, e, e, e kish pa kap thika këtu, tu, te maja zemrës, te maja zemrës, edhe veç kur mi ka puth kaubojkat, këpucat, veç kur mi ka puth poshtë, unë s'e disha se, se dek, se disha unë gjo, u rujsha prej tjerëve, ta, E, edhe i mujta aty, jon ik në kat, në kat nelt jon ik, se edhe njonit i, i rava këtu e këtu. Ai, ai të nshi masanej vike në gjykatë kështu, në karrocë, se e kisha pa preket këtu. Kërk. Po. E, e, atë erdh sherifi, se aty ka ngatë lufta, erdh sherifi me, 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 me xhipa, me, e më thanë me dalë me dur përpjetë. Po, një dhetë policë në kënë ardhë, Një dhetë me sherifin, i kryesori sherif, po koni e ka pas ato, ta, i, i, i Australisë, i, që aty i Port Melbourne-it. Edhe muarën, unë e dola ta, po, me dur përpjetë. Dur, muarën xhip, 5 vjetë burg. 5 vjetë burg, por në gjykatë, në gjykatë u, u, u ditë që ata më kanë ngacmu. Në gjykatë u ditë se avokati, avokati ishe i fort, e, Anthony Fisher, shumë avokat i fort, e, e Anthony Fisher ma ka pru e, ma ka pru baca pej i, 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 i Sniqit që në Australi, e, familja, familja në Australi e Bacuk. Uka, Baca Ukë, po mbiemnin nuk e di, se e harroj mbiemnin. E, Baca Ukë Shok, Baca Ukë Shok qatë avokat. Barister, ai barister, ha, barister, avokat mi avokata. I herë në gjykatë t'parë m'i kanë dhonë 14 vjetë. Se në gjykatë t'parë ma prun një, ma prun një avokat qorr. Qorr, ai kështu. Kështu, jo si kom diçka kundër ai, kurrë, se ai qorr, qorr, mundet çdo njeri mu me konë qorr. E, ai mbrojke, po nuk, nuk e kish efektin, ai s'ish i famshëm. Ish kështu i shtetit, që pagujke shteti. Ku interesojke atij me mbrojt, m'i dhanë 14 vjetë. 14 vjet m'i dhanë, atëherë kish, kish pa ndëgju baca Ukë, se jem konë te ai në shpi, kish pa ndëgju ai, edhe e thirrë këta Antoni Fisherin, Antoni Fisher, avokat ma i famshmi atje në Viktori, e, shok i shqiptarëve, shok, shok i ngushtë i shqiptarëve, edhe erdh ai tha, që tha, 14 vjet tha, nuk t'i lon, tha, tha, po me të nxerrë krejt s'muj, Tha se është i dekun ai, tha, një, tha, me pa konë dhe ai i varrun, tha, që tash të marr me veti. Me pa konë dhe ai i varrun, e jo i dekun. Po, tash të kisha marrë me veti. ja, tha, është në tokë ai. Tha, 5 vjetë, tha. Pajtohu, tha, me 5 vjetë. S'kom shka me bo, tha, është minimumi që muj m'i zbrit. 5 vjetë, thosh, jo, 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 zbritën 5, zbritën 5, 5 nuk janë problem. 5 vjetë, edhe, I, i pata kry 5 vjet në burg. Në Pendriq. Pendriq, e, tash për tash Pendriqin e kanë bo asi, muzej. Pendriqi është tash e, burg i vjetër, e, muzej, tash e kanë bo muzej historik. është burg e 200 vjetë, apo ma shumë, 200-300 vjetë, sa, sa kun kolonializmi. Pendriq, mas, mas pari më kanë çu në divizionin D, D Division. Para gjykatet çojnë në divizionin D, i thojnë D Division. Aty, aty jenë konë oborret, oborret trekanëshe, trekanëshe na qitshin ditën, na qitshin ditën në oborre, mu ecë, mu shetit ditën, kurse në promit nëpër ato qelitë. Qelitë, se, e, është, janë ato, ai është burg e, anglez, burg sikur burgjet në Angli. është me, e, me një qendër të madhe, një rreth të madh, e, në qata hektar, ka shumë hektar, e tënë që i ka kandet. Me germa të alfabetit më duket. Se fillon me A. A division, B, A, B, krejt me, me germa të alfabetit. Dej në H. Divizioni H o kon i kapun, ma i mrami, o kon i kapun me thy gurë. Aty, aty na çojshin kur bëjshin probleme. Unë e kesh ik njëherë pej burgit, edhe më çunë një dy javë aty. Një dy javë, se e bona një ikje pej burgit. Më kanë ikë në Ararat. Në Ararat më kanë pa çu mas një, një vjet e gjysë, herë në, në divizionin e A, tënshi, tënshi më çunë në Ararat, e, o konë fermë e lopëve. Fermë e madhe e lopëve, o konë fil, ajo konë modern, o konë burgi modern, o konë si motel. Në formë të motelit, o konë, po, po, o konë edhe aty me, me, me këta, me, me, me këta hekrat që janë me ato zhiletat. Zhiletat, unë e përparshme e kulmit, o konë me ato, kështu, krejt me ato zhiletat, e, në konë dhomat e mia, aty o konë, aty o konë ma, edhe ma mirë se në hotel, o konë super aty. E kisha një shok të Ukrajinës, Vladimirin, Vladimir Kuvas, e, ai ka qenë inxhinier, inxhinier i elektroteknikës, edhe, ma, ma pat maru një radje, se ai punojke te drejtori i burgit. E, ma maroi një radje, e, kështu me ato, se dike ai, me ato kështu një, një farë drase, një farë drase, e natën, natën folsha me, me, me ata të kamiona dhe në Afrikë. Dhe në Afrikë, me ata në Zelandë të Re, si u grashin kamiona, me shofera, radje e fort, ma pat maru, të, e u knaqsha, natën tu folë. E, ai, ai më tha, a bëjmë diçka, tha, shka marë Vladimir? Tha, a t'ikim, Thash, pse, tha, Allah, tha, s'kam qare, tha, pa shku te, te gruja te vajza. Thash, po, a e din thash si, të në kur të në nxojnë, se në Australi e kem zor me ikë, se në Australi duen pare madhe me mujtë me ikë jashtë kontinentit. Se duhet me bo pagesë të madhe për me të qitë me anija, se me aeroplan kurrsesi, po, për me anije, po. Po duhet pare madhe, duhen me konë 10.000 dolarë, Për me i shti te, te ai, te ai si e çon anijen në vend, e, thash na nuk i kem ato, se ne jemi të burgosur, ku, ku, i kem, ku i kem na ato të holla me marrë? Tha, i gjojnë, tha, se no pa, pa, se no pa i bo jashtë hollat. Tha, po ikim, thash, ha, që po ikim, po ikim. Ikim, ikim qashtu me, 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 me kësi, me plafa, me, po, me, me qebet, me qebet e mëdhaja, i, i gjujta katra, i pata bo bashkë katër qebe, për punë mos m'u pre në ato. Në ato, e armonin. Armonin e patëm marrë, armonin e, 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 e rrobau, e qitëm jashtë, edhe karriken, kur u bëjke nxemja, na ishim ka gjysa atje, ishim një 200 metra larg, pej nxemjes në promjet, në promjet, si nxehshin për, për me ngujue dhomat. E, unë e pata bo hesap, se dejt vinë ata, dejt vinë ata, po ma kënej, armonin s'ish problemi, se e pata afru te dera, armonin i letë, armoni lasrës, edhe një karrik, e, edhe i thash atij, thash, qyre, thash, une, thash, gjuna i pari atje, edhe gjuj këta. Thash, ti fill me, me marrë në, pej karrike, me marrë në armon. E, e pe armonit të nëshit, një moj une në meqë në to, një moj une me gjujt në kulm, andej. E, e bile e pata i di sqebën. Merë dhe atje, më nda kik, po me, me një mizore, se pej frike, edhe e gjujta edhe ato, për mit, e nëpër ato qerminët kështu, ato si, si, janë konë si cementit, si të mëdhajat, ato, te poshtë, atje s'ka pas, në fund s'ka pas, se e kom pa kontrollu une, se i vetsha do si i rujshin lopt. Jashtë të thësha, a ka në fund, A ka në fund në sanë? Më kanë pa thonë, s'ka heq, veç je, je në shavar. Shavar, si knet. Si knet, edhe atë rrëkë të atje. Po, a e pelkej komën. Kur, kur rëzu atje, si në konë 2 metra, e, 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 i një një dresit e pelkej komën. E pelkej komën, aty mu ka duk mi kap kështu. O ku i letë, o konë 45 kilsh. Shumë i letë. S'ka pas killën të hiq. Mu ka duk mi kap në shpinë e me ik dritau. Se i lëshun dritat. Me ik drita drejt malit, mali ish atje. E kisha malin një 300-400 metra, 300-400 metra në mal. Edhe, po ta korë sukses, i, i kem, i kem një, një tri dit. Një tri dit metëm, sikur, sikur Robinson Crusoe nëpër mal. ja, unë u dërzova. Unë, unë u mërzita në mal. Thash, a, a diçka, thash, hajde të qes në rrugë, edhe kur qes në rrugë, Si dalim te rruga, hip në kamion në diçka edhe ik në qytet, bën çka dush. Ik andej se nuk din kukush mas tri ditë çka je. Thash, kapu në kamion. E, se i ka pas kamiona me druna, me drun, se o konë territori drunve. Andej, e, unë u ktheva, unë u ktheva, hina në një familje atë, një, një farë ferme, hina ju thash, mi thirrë sherifin, se u mërzita në malim, ka du më shku. Ata veç e dishin, ishin konë të hongër bukë. e, Më thanë që, erdh sherifi, thanë, thanë del, del me duar përpjetë. Dola murën, murën më qunë atje, më qunë në heq devizën. Atër, s'u bu një, një tri ditë për që kuma punë dhe dhati mirë, mirë kuvosin, heq devizën, një, një, vëlla në kanë pa mojt një tri javë, një tri javë, po jo ma shumë, një tri javë. Me, me thy gurë, kështu, me çekiç. Divizioni hajq, ka qenë koridori, koridori gatë, kështu, shumë i gjatë, ka qenë 50 metra ma shumë koridor, koridor që ka që gjonë. Terr, nëpër koridor ka qenë terr, terr, s'ka pas drita. E u duke me hecë midisit koridorit, edhe e, e, kanë qenë kështu, në këtë onë kanë qenë e, me punu, edhe në këtë onë, dhomat, dhomat e punës. E, më duket që kanë qenë 7, 7-8 dhomat punës në këtë onë, dhe 7-8 dhomat punës me thy gurë në këtë onë. E, edhe, ajo konë roja nalt, roja o konë se o konë plloqa, plloq, plloq betonit, roja o konë nalt se u cilë ke me na këqyrë, me na këqyrë apo, apo, apo punojmë. Se mes me thy gurë, të nshi, të vishin me ujë, me ato të fort, të fuqishme të ujtë, e, e, e të lësheshin, mu ishin me, me të hospitalizu me ato të ujtë. U duke kishe po punoj, kishe po thej gurë, kishe po thej gurë. Po ushqimin aty, ushqimi e konë ma i fort se në tjerat vema, ma i fort i ushqim me konë aty. Se na ushqeshin puna si me, me konë t'aftë për me thy gurë. E, I bëjshim gurët, para dite i bëjshim copa. Ka një, na vishin për zotën, sikur shpia tona, sikur tyne të kullau, qasi, qasi plloqash na vishin, qasi si qesim qoshet, qoshet të kullau, qasi ishne, veç e gjojshim aty, në atje, se kush i bike, se hec e dije, e gjojshim aty në midis, çekiçi aty, e u duke mi thy para dite, u duke mi thy mi bo copa, Copa, mas dite shkomin, mas dite e gjojshim shkomin, si u kthejshim, se na qëshin një orë, na qëshin një orë në sillë, sillë na qëshin një orë nëpër qatë koridor, kërsit ke edhe pendreki ka herë ka pak nëpër atë koridor. e, e, të në kur u kthejshim, i gjojshim shkomat, edhe e gjojshim çekiçin e, e madh e mershin, çekiçin e vogël, edhe shkomin, mi thy mi bo kaq e kaq. Mi bo copat sa, sa thoni i gishtit madh. E, u bëjke truqi, u bëjke truqi, aty të thy. Nuk, nuk janë konë qaq zëshëm, janë konë si granit, po jo granit, jo granit aq i, i ashpër, nuk o konë i ashpër, u thejke. U thejke, që, çekiçin se bajke, u thejke. Ajo ka qenë veç për, për mon, e, e, monument, monument. Ka, kanë qenë sikur suka heresit. Për shumë vite. Sikur është suka e Heresit kështu, në Heres e Tetenesë e suka kështu, qashtu ka qenë turra. Turra, me, thëm, me 1000 kamiona, si, si kanë thy kohë pas kohe. Kohë pas kohe ka qenë, si, e, e shishim. E shishim të nësi për, për një dritare ku hajshim bukë. E shishim në, në, në taborin, si ishtë një tabor i madh andej, mund të andejshme, e, e shishim dy turra. Dy turra që asi ishne. Prej divizionit tonë na kanë çu në, në Bendigo. Në Bendigo, në Bendigo e, ka qenë i farë, i farë burgi ashtu si në mal. E, pastaj, Pastaj në, kur, kur mu kanë afru dit, se të rëshi ma, ma donë, ato Ukrajinasin ma donë, ma qunë tjetër kund. Ukrajinasin, Vladimirin. E mu, mu më patën qunë Marvel River, Marvel River. Marvel River o konë me, me shku me, me, me këta pylltarin, pylltarin me pre, me pre do drunj. Do drunj, si thojshe ti, Ka qenë ai druni gati 70 metra i madh, i madh kështu, thojshe ti kur të rrëzohet ky, kush ka bon. Ai, ai interesant dru, bile ai Qazimi jonë, si është inxhinieri Qaza, Qazim Kukala, inxhinieri i pylltarisë, ai e, e, e dike çfarë, e gjetë fill çfarë druni. Kur u rrëzojke, u bëjke ton tymnajë, vetë u thejke, krejt, komplet u thejke vetë. E, E, i pytsha për shka u përdoret ky, thëshin ky është për mi, për mi humu, humus, për mi bu tokën humusore për, tre, për tjerë drunj. Për tjerë drunj, ai veç për humus, veç për pleh. Për pleh, qaj. Po u rritke shpejt ai, shumë shpejt u rritke. Drunj madh, gjigant, gjigant drunj, qasi rrëzojshin. Aty në, në A Division, në A Division edhe, edhe, edhe në H Division. Në H Division ku thejshim gurë. E, ai, ai dy, tri herë e, e kanë çu aty me thy gurë. Se ashtu u ngatrojke me, u ngatrojke me tjerë burgosun e me dy a tre veta ma shumë i ka pas herë e, e çojshin. Ka qenë, ka qenë shumë i rrezikshëm. E, Marki, Marki, me Doni Thompsonin, e, na kem pas, kem pas aty në Division, në Division na ka ardhë edhe pe Amerike, na ka ardhë ajo, e, me, me majtë koncert, ajo Eartha Kitt. Eartha Kitt e kem pas e, na kem qenë rreshti i parë aty në ato, si këqyshim film ka herë, e kem, e Eartha Kitt ka majtë koncertin aty, përmi neve aty në binë, binë, Eartha, e zezakja e bukur. Edhe, edhe Roy Orbisonin. Roy Bile, me Roy Orbisonin e kom, e, e, ajo, plaka, tash, plaka apo nashta edhe vdek, e, E, e kom, e kom kënu e, Devil Woman Come My Way, se kisha në qef kongën e tinaj, në gitarë, se unë jo gitarist, po e kënojsha në për korridor, që atë kongë e kisha në qef shumë. E më kanë qitë këta Doni e këta, më kanë qitë te, te aj mi kënu kongën me to. me to, e, ajo e ka pos kasetën. Kasetën e ka pos që ajo gruja tinaj. Ajo dek i ri qaj, qaj, qaj këngëtar. Roy Orbison, ajo dek në moshën 51-52 vjeçare. O vdek. Une ushtrojsha, bëjsha ushtrime. E tash Doni, Doni Thompsoni ka qenë njeri sa si, përafërsisht sikur Arnold Schwarzeneggeri. E ka qenë kështu, për me të ushtru, ai ka qenë maj, maj madhi mjeshtër i krejt aty në pjesëve të Azisë, andej. E, e ai, ai më pat marrë, ai më pat marrë me m'ushtrue. Ai m'ushtrojke. Me to ushtrojsha edhe ju përmbajsha çka më thojke ai, ushtrimet me, me, me pesha me ato, edhe e, e, Doni, Doni e kish shok e, ato, e, Jamesin, Jackie Jamesin edhe Markin, Mark Reedin. Që ky Jackie Jamesi o konë shumë i rrezikshëm ai. Ai, ai ka pas e, e, dorzen, gjithmonë e bëjke dorzen me zhileta, me zhileta këtu me zhileta këtu, edhe Big Jack, Big Jack në konë në banjo në si, ko e kish këtu në përmand, si a merke pe jashti, bëma qështu, të milionin, e, e bëjke sallat, e bëjke me to, me, me dorzen. Njeri shumë i rrezikshëm me konë, me zhileta këtu. E marojke vetë, e marojke. Ai, o kun në shoqni tonën. Donny Thompson, Donny Thompson i ka plaçkit një nëndë bonka. Po jo bonka në qytet, po në periferi, në për periferi me motor. Me motor edhe bëjke hajgare, thëjke, mu më thëjke, Mr. B, ki gabu shumë, thëjke. Thëjke, Mr. B, ki gabu shumë, se je ra në burg, se je konë trim tepër. Thëjke, tash, kur ta krysh burgin, se e ki kry burgin, ki me konë trim i mesëm. E nuk ki me ra në burg, se ki me konë trim i mesëm, i meqem. Trim i mesëm. E, ai, Doni më thëjke, s'kom, s'kom detu, më thëjke, kom 7 vjetë, pe 7 vjetëve mi zbresin edhe 2, 5 e gjysë, 6, dal 800.000, 800.000 thëjke, kom ku s'mundem me mi prek hiq, Të mshefne 800.000 dollar, iki në Amerikë. Iki dhe se, se, se ka me bo dhe unë në Australi. S'ka, s'ka dhe ke këtu në Australi, është, është për të deshma kunë, iki dhe ke në Amerikë, po civilizimi ndrysh. Ai kishte qef për Amerikë. Jackie James që konë i rritun një timore. Një timore i rritun, i rritun nga Zepçe. Nga Zepçe, e, o ngatru, o ngatru me njerëz që ashtu, e, o konë, o konë për, për, ka pak edhe për droge, për, o konë bandit, bandit. Marki, Marki o konë mu bandit suprem, ai. Gjiku, ai, ai 1000, 1000 lloj, 1000 lloj veprash penale, 1000 lloj. Po, që ashtu o konë ai. Ai ka vra shumë njerëz, shumë njerëz ka vra. Po, ai e ka bo gabimin, se sa ka qenë në burg, ai 1000 gabime i ka bo në burg, po, nuk ka, nuk ka pas kurkush s'i ka guxu aty në ai division, në divizionin ai me, me, me ngacmu, ose B, divizionit B, jo, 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 se mi konë na katër, katër, as mundi kush, ja, e, tënshi, kur i mi dalë na pej burgit, se gati për herë mi dalë tonë, treshi, E ajo kthye, ka bo prap problematika në Melbourne, problematika të mëdha, o kthye. Po kur o kthye o kon vetëm. O kon vetëm atër, atër e kanë therë, kanë bo sakat, sakat, e kanë prish ka veshkët, e kanë, kanë zonë vetëm atër. Mr. B, në division më kam jetë emni. Zotri, zotri Bleta. Zotri Bleta, kom, kom pas shpejtësi. Unë kom qenë ma i shpejti, ma i shpejti nër ta kom qenë unë. Shpejtësi. Qashtu. Se nuk, nuk di ke kukush me më thirri merë. Ja, ja, për, për australianët me thirri merë, s'din kukush. Ja, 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 ja. ja. Se, se kap gjuha. E, Mr. B, Mr. B, Mr. B. Edhe o met pej, pej divizionit A, o met në këtë botë. Po tash, tash janë me këqyrë, tash janë me këqyrë, më ka kallëzu dikush janë, janë 2-300 janë bo, Mr. B, ja ma shumë. Po unë jam i pari, i pari jam unë. Se tash kinë këta, sa dush Mr. B, Mr. B, Mr. B, ki, plot në këta hendin. Mas burgit jam shku, jam shku në, në, në Perth, në Perth, West Australia, në, në, në Australinë perëndimore, në Perth, në qytetin Perth. Në Perth kom punu, kom punu do kohë në, në rrugën e trenit, një, një sipërmarrje italiane në rrugë trenit. E çojshim trenin, e çojshim rrugën e trenit për në minierë, një një 200 km larg, mrama, mrama Australisë, mrama. Më kthyn, ja më kthyn se, e, më duhet mi bo dhe i gabim aty të nëshi, bëj gabim i vogël, i gabim i vogël, s'ka aq i madh, e, atë inspektorin, inspektorin më duhet me, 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 me i ra këtu se me, ma ngrehi, ma ngrehi vajzën që kalesha me to, një vajzë të i dhesa, u konë bukurosh ajo, e, ma ngrehi kështu, nëpër, nëpër aty ku vallëzojshin gjini, aty në klub, Një fa klubit madh, klub gjigant. E, o konë kështu, dance, dancing, dancing club. O konë me muzike, me si, e, ai inspektor i sherif, si sherif, e, me i nati, o konë kësi ai, racist, racist. E kjo vajza, vajza, si kalesha me to, o konë kështu, e, e, pak, pak e kaft, pak e kaft. O konë e ujdhes, ujdhes Timorit, më doket Timor, po bash e Timorit o konë. E, e kom pas shok, e, shok të nëshë, e kom, e kom pas vllavën e saj që e konë bokser. Bokser i kategorisë kështu, i kategorisë lehtë, mizë. Bokser, bokser i vogël. Bokser i vogël, po konë bokser i mirë. Prej Darwin Perth, prej Perthi në aeroplan në Romë, më çoj ai, më çoj ai, çaj komandanti si çaj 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 detektivi, detektivi si si mbrojti deri në Romë, më çoj se ai ish me mu me me, me më qitë në Romë kështu pa probleme. Edhe me më dorëzue, me më dorëzu te këta, te, te aeroplani i shkive, për Beograd. E, njoni e kish nu, e kish nu e, e kish nu e, gitarën, këtu ishin konë tu kthy, tu kthy basketbollit ishin konë, basketbollit Serbisë, basketbollit të Beogradit, ishin konë tu kthy pej Rome, edhe e kish nu gitarën ai, këtu, në vend ku kisha mu ulë une. Une i thash, i thash ati, thash, ej, Thash, ja imam da sedim tu, moja stolica tu mu. Tha, kako, tha, ko si ti? Thash, ti ne znaš ko sam ja? Thash, nuk e din, thash, ti kush jam unë? Thash, që të kallzon kjo stewardesa kush jam unë? Kjo të kallzon. I tha atina, i tha, heke, tha, gitarën, sa ma shpejt pej vendit këtina, i tha se ky është njeriu më i rrezikshmi i tana kohnave. E ke tha atë gitarë, tha se nuk e ka din, tha ti shka e ka bon. E ka kopë gitarën e kështu, kështu rrike, kështu rrike. E, o në aeroplani Split, o në Split aeroplani, e më kanë zbrit në Split. Në Split. Edhe u hajshin, u hajshin këta kroat, u hajshin me, me Beogradin, thëshin, i thëshin aty në Beograd, UDB-s Beograd, i thëshin, s'kem nevojë na me i pru këta te ju. Ky zbriti te na mas pari, na e përcjellim për Kosovë. Ata, ata i thëshin, se i nisha krejt, ata i thëshin, odma, odma da, da dođe u Beograd, odma u Beograd. Për, për njëherë me ardhë, për njëherë me e pru për Beograd. Edhe, s'patën çka me bo ata Splitit, ata patën qef Splitit, Splitit patën qef me, me, me më kthy vetë ata deri në Kosovë, e, më çunë në Beograd. Beograd, më zbritën pe, pe aeroplani, aty, muën policia, më çunë një burg. Një burg, ish nata, nata të shi promja, më çunë një burg keq, I shkun, i shkun me do dërrasa të këqija, me do, jo, e çelën derën, gang, gang. Po unë s'losha se unë isha konë n'asi burgje. E disha si s'kanë çka me bo, sa. E, natë erdhën, rak, e çelën derën. Dođi vamo, hajde këtu ti. A, tap, murën atje në komisariat, në Beograd, UDB-ja, ku e në konë UDB-ja, po atëherë konë koha marshalticë. Konë koha marshalticë, atëherë konë ma ndrysh, shumë ma ndrysh. E, më pytshin, më pytshin, e, shka ki bo në Australi, Shka ke qenë ti në Australi, është bandit, kom qenë gangster, po kriminal, shka të dëni. Thanë, thanë, a ki mytë ndonjë njeri, thash, ai si më ka dalë më udhe, si, si e kom pas telashe me ta, normalisht. Dhe, normalisht që jem konë i rrezikshëm, normalisht. Po s'e kom ngu, s'ka konë përpara, ata që më kanë ngu, që kanë hongër. po vëlloj, po edhe, edhe, më thanë, Më thanë, tash me të çu për Kosovë. Thash, ani de, çu për Kosovë. Tha, të çojmë dhe në stacion, e, e kisha në maicë, isha në maicë atje vera. Kur i pa në aeroplan, vera, një valingje, një valingje se kisha me do rrobat mijat, e ato, s'e disha as ka, ma kishin pa prunë krejt me aeroplana, krejt, dhe e shku, dhe e shku Rexha, Rexhë Kukala, një djali miqë të emër, dhe e shku e ka marrë, në Beograd e shku e ka pa marrë. valixhen me, me, me rrobat mijat në polici në Beograd. Edhe, edhe isha në maicë, maicë, ish dimën, o konë janari, fillimi janarit, dimën i ftoftë. E, i, i tha qaj një kryesor që kisha të, shkoni me ja pru një, një jakne, një jakne të policisë, dhe i këtu. Dhe këtu ma prunë një jakne, asi të kaltët, më bonë edhe policë. Një, dy, dy a tre policë, sa kena të Beogradit, çunë te autobusi, i thanë për Pejë, i thanë, ky ka marrë për Pejë. E, hipa unë aty te autobusi, thaj, i farë kondukteri, zi kush ke, pa, se, se nuk më njishin, s'e dishin ata kush jam. Tha, me pagu tha biletën, tha kushton që kaq deri në, deri në Pejë. Thash, O burrë, thash, unë s'paguj kurrëherë, thash, nëpër, nëpër krejt Australi s'kom pagu kurkund. As në trena, as në autobus, as në se... Thash, unë nuk kom pagu kund, o zor me pagu unë, thash, nuk jem asi si pagujnë. Tha, pse shka je ti? Thash, jam një krismën, shka jem unë. Tha, di shka, tha, shko ulu në fund të autobusit. Shko, tha, ulu në fund të autobusit, e më prunë Pejë. Më prunë Pejë, autobusi, jo, s'më ngucën mu. Ja, ja, më prunë Pejë, e, kondukteri, tha, ti tha, për ku, ai ulun aty te ajo vendi i kondukterit, thash unë deri në Deçan, tha, me pagu bilet, thash, ja, thash unë, thash, kurrë bilet s'paguj, tha, pse shka je ti, thash, edhe ti jam një krismen, kush jem unë dhe pak dit, tha, pej kaje ti e ka vjen, thash, pej Australie, tha, qëtash a, Thash, tha, nërma tha, a me si e tha, pej Vokshi, a ndej, thash, pej Vokshi. Tha, a, tha, a, e shko, tha, e se ulu ku dush, tha, ku dush, tha, se historia orë para te e ko. Këtu më kanë shku edhe një 9 vjetë në Evropë. Edhe 9 vjetë në Evropë, më kanë shku se erdh Hili, të në që erdh Hili, Hilcoli i, i Becit, se isha me to në Australi, atje në Perth, në rrugë trenit, asi me Martinin, Martin Col, djemë të Colve. E, janë, janë familje fort, familje mirë. E, erdh Hili në pranverë, erdh Hili tha, hajde tha dalim në Austri. Tha, që atje tha i din, tha ti bukur mirë kufina, tha po, ma s'e problem. Pranverë, tha, o konë, tha, muj mars, mars, april. Hajde ma tha shkojmë t'him në azil apet. T'him në azil në konë, tha, në Gjermani, a dikun, tha, se s'rrihet kësajde. Tha, e ki bo që dimën të mirë boll. E, E tashi dulem, dulem me tonë në, në Austri e dulem në Gjermani. Gjermani mi dalë, të në që jem me tashi 9 vjetë nëpër herë visha në Kosovë, herë shkojsha në Francë, në ndej, ndej. I kom bo një, një 9 vjetë hupje të kohës, i kom bo kështu shumë, shumë, shumë hupje të kohës. Në Belgjikë, Bruksel kemi qenë ata një, një grup ma e mira, ma e forta. Po, Musa Hoti, Isa Hoti, Agron Polloshka, e, Kadri Bakarusha, vllau mësusi, vllau i Nexhmi Bakarushës, e, ka, ka qenë ai Ka qenë ai i mundjeu, ai ka dy hotelet vetat, ai në Australi bile, në Australi ka qenë edhe atje në mundje, e, i, i, i Maqedonisë atje. Po, më ka dalë tash emni, nashta ma bjen truni emnin, është djalosh ai, djalosh, hike kështu në mundje ai, buf me. Pe biseda atyne, të thëmë unë, Isufi, Isufi të kem thonë, Isufi të kem thonë qyre, je, je regjistru në azil këtu, Je regjistru në Bruksel, mos del në Gjermani. Mos del në Gjermani. Se në Gjermani je në rrezik. Këtu je me neve. Këtu je me neve. Këtu nuk munden me depërtu shkijet lehtë sikur depërtojnë në Gjermani. Në Gjermani mos del. Nuk kanë dëgju, trim tepër. Trim tepër, ha? Në Gjermani. S'na kanë dëgju. Po, koha e luftës, ha, më ka kthy ai, Herr Lançrov. Herr Lançrov më ka kthy, edhe më ka marrë, ai, ai njeri u kujdes shumë për mu në Gjermani, në Holstein atje, në North, North Holstein, Oldenburg, Lübeck, Haffkrug, më ka pa bo Hausmeister, më dojke shumë ai njeri. Ka qenë, ka qenë komandant ushtarak në luftën e Afganistanit. i, i, i Amerikës. Ka qenë milioner. Po, ai milioner, unë kaskader, s'rrisha urti që bëjsha, bëjsha probleme të vogla. Probleme. E, po, më, më kthej se, më kthej se u bon nimi problema aty. Edhe, po e vet ato, po e vet ato, hiç që m'jepke pare, sa të dojsha, e, hipa trenit shkova Big Gori Hak në Amsterdam. Në tren në Amsterdam. Nejta në Amsterdam 2-3 javë. Në Amsterdam, edhe u ktheva pe Amsterdamit tonë që apet te Llançovi. Te Llançovi tha, ku je konë? Tha, a më ke vetë mu kur je shku? Jo. Tha, e, qysh me bo me ty? Më tha, a di çka më tha? Tha, je i pa rehabilitushëm. I pa rehabilitushëm. Thash, pa që mi knaqë, thash, ku konë, thash, që mi knaqë, thash, më në qejf, thash, e kom vendin tam. Tha, tha, atje ta bëjmë çaren dakik. Tap, kërk, në kerr, në polici, në aeroplan, në Zagreb. Zagreb, pe Zagrebit, erdhëm qashtu me faqe të zezë deri në në Deçan. Me nimi telashe. Angazhimi për luftë, po, po, shë, shë, unë mezi s'kom prit, me, me, me ta thonë drejtën, se unë pa lufta nuk e shisha jetën bash mirë, se isha mësu me lufta. Po, e thash, hajt ma, thash, e, thash, tash na erdh koha mi njek shka unë pej këtuhit. A, u gëzova, thash, tash popli, popli krejt janë ka dojnë mu çu, e shisha, e shisha, trang, vike, vike hesapi pej Gllogjani, andej, qështu, qështu, kër, kër, Dersha u thesha përgaditnu, përgaditnu se duhet mu armatos. Duhet vike lajmi me shku mu armatos. Mu armatos. Jon ardhë dej te dera jeme, e kanë thirrë, e, Adem Jashari, Baca Sali, Sali Qeki, Sali Qeku edhe Kumara, e, Kumara Shaban, i Mazrekëve të Vokshit, Kumara Shaban që është heroj, edhe ajo vra n'luftë. E, edhe, o dalë nona, o dalë nona, e, i kanë thonë nonës, ku është, ku është një si e ka emnin Mr. B, kësa edhe, e, ka thonë nona vallaj, nuk, nuk e di ku është ku, nuk e di ku është ku, as nuk di kur kthehet. O shku dika, nuk e di kur kthehet. Tonshi, Kumara Shaban u kish pa thonë, a di shka, ky e ka gruen, është problem se ky e ka gruen pej Shqipnie, E ka grun pej, pej Korçe atje pej, e i ka dy djem të vogjël. S'kom qenë aty, edhe sot nuk e di ku kom qenë. A kom qenë te kushërinjt i kom do larg. I kom do një, një 7-8 km prej Vokshit. Larg, ose kom qenë në Rostovisë te një motër. Atje, edhe një 7-8 km ma andej. Që, ose kom qenë në Junik. Ata kanë dosht më, më shumë për, për punë të kufinit. Me mu. Se une, une jem konë disa herë nëpër, nëpër kufi, para lufte. Disa herë jem shku në Tiranë jem shku. Tiranë jem shku, jem shku kur jem konë, kur jem konë e, Azem Hajdari. Azem Hajdari kur konë, kur jem konë do, do, do revolucionin në Tiranë, me, me bacën Azem jem njeftu qysh atëherë, heret. E, po, me Azem Hajdarin, po. Pastaj u angazhova unë në dakik, se atëherë u duft mu përgadit gjithë. Gjithë u, u duft mu përgadit. Shkum një të parë, shkum një të parë në Lloqan, Lloqan aty, një dek, e tash më pyetën mua aty në Lloqan tonë, e, qysh o puna, a mu armatos, a mos mu armatos, a... Ai thojke një, një farë i UDB-s, o kun një, një i vjetër, po nuk ja di emnin, nuk e kam harru, o kun një UDB i, i, i farë shpiun i UDB-s, thojke, ha, thojke, pa po mos e ngoni ma këto, thojke, se ky është bandit vetë, thojke, ky, ky, thojke, po kush, thojke, ai, thojke, kush guxon, thojke, me Jugosllavi, me luftu, thojke, kjo Jugosllavia, thojke, ma e fort, se, se, se tana shtetet, thojke, kjo ka ushtrinë ma të fortën. I thësha, ani, ani, ti, ti, qashtu i thësha, ti, aty të e ponja. Ti qashtu veç fol qashtu ti. E, atër, lloqaoni tonë, tonë, jo, jo, u dike, u dike të në shisi, duhet m'u përgadit. Unë u thësha, unë u thësha, duhet, mas mirë, unë nuk disha në atë kohë. Ju thësha, mas mirë është me qu, me, me ikë sa ma shumë gra e fmi. Gra e fmi me, me gjetë mënyrën natën, t'i iki mandej kufinit. T'i qesim edhe të përgaditem me luftu. Na shka jemi mashkuj të luftës, përgaditem. Armë ka andej boll, se e disha se ka armë boll, se kom pa hetu atë punën para lufte. Armë atje ki po sa dush. Jo, një herë më kujtohet, më kujtohet fort mirë, e, për, mi, për 1800 vetë, 800 ose deri 1000 vetë kanë qenë, në qato. E, janë ardhë në Voksh, janë ardhë në Voksh, e unë e qatëherë sa kesh ardhë, qatëherë sa kesh ardhë pej, ha, po, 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 qatëherë sa kesh ardhë me komandant Tigrin, e kom pru komandant Tigrin për Morinë, Për Morinë poshtë aty, trup, trup, se e disha edhe atë shteg. Për Morinë aty pej Saliberishve, pej kulle, trup, një kilometër, një kilometër e diçka me ra në fshatin Morinë. Morinë, po, o kun ka pak rrezik aty, po jo rrezik, natën jo. Se natën ata nuk kanë pos, e, ata janë frigu një mijë herë më shumë se na. Natën, natën ata nuk, nuk kanë guxu me gjujt. Edhe, edhe me pa hetue qarkullimin s'kanë guxu me gjujt. Se e kanë ditë që jemi të armatosur. Dhe, edhe, të në jam ardhë në Voksh, une, jam ardhë në Voksh, e qashtu jam kon i lodhun e asi krejt, e natje, natje, me, me sa për i kom bo një 2-3 orë gjumë, e natje ardhë, ardhë një, një i, i Nitajve aty, i, i fshatit, i, i Vllaznisë, afër me nesh, më ka thonë, e, o Mr. B, O dale e bashkëshortja eme, ajo korçarja. I ka thonë, shka e ka do Mr. Bin? Ka thonë, o Mr. B, janë ardhë, janë ardhë 1000 vetë, janë, janë te vorret, te, te qendra Vokshit, se janë vorret te qendra Vokshit, janë ardhë te vorret, janë 1000 vetë ka presin me ju pri, me i qu për armatim. Pa, thash shka? Thash, po, duhet patjetër, thash, se ata hetojnë qenë tonë, tonë këta këtu në katun dhe bë, vinë me, me xhipa, me alamete, me. E, i kom thonë bashkëshortes, thash, edhe kësi heri shko, gjithmonë më duke me i thonë edhe kësi heri s'kom shka me bo. Duhet, duhet. I, e, e jepsha zemër thësha pa vesvese. Rri pa vesvese se nuk guxojnë se janë katutën me i ra Vokshit, janë katutën se janë ka mendojnë se jemi të përgatitun me, me mitralioza, me armë të rona, me... I thësha, janë ka, janë ka, kanë frikë me i ra Vokshit. Edhe, jam shku te vorret, ju kom thonë, çonu, çonu, me çizme, me qasi çizme si isha ardhë kështu. Eh, me në gjezë, çonu, nis, nisemi, tup, thash, unë thash jam kryesori i juve, krejt, shka jeni. Thash, shka të tham unë kini me bo uës. Edhe kini, thash, me shku një mas një. Thash, mos me m'hup nëpër mal, me, me dalë me ju lypë nëpër mal. Thash, gjithë, secili thash me këqyrë ka ka përpara, mi njek qato përpara, e, del reni deri te une. Mos me hup, edhe në hupshi me kallzu që e hupa, e me të gjetë. E, jemi nisë përpjetë, jemi nisë mas dite. Të në i kom nalë për mu bo nata, i kom nalë, i kom nalë krye Vokshit atje në bjeshkë, në Kështonjë. Kështonjë i kom nalë me, me ardhë pak terri. Ardhë pak terri, atëherë i kom ra, është i thujmë Livadhi Baqit, i thujmë një rrugë aty, është një rrugë deri në Ernik. Erniki është me ujë, me ujë është si vjen në Junik, ujë që vjen pej bjeshke në Junik, Erniku. Edhe aty është një vend ku kalohet, i thujmë Mrizet, Mrizet. Aty kalohet Erniku letë, se është qetë, ujë të qetë, është një rrafshinë, një 3 hektar, 3 hektar vend rrafshinë, edhe e kem kalu aty, po aty urë nuk ka pas, po U duft me hi deri në gujë ujt. Po, thash, nuk ka urë këtu, se na nuk mundem me maru natën urën këtu. Jo, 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 jo. Me hi tonë, qysh hi une? Tap, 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 tap. Kur, kur mi dalë andej, i mi bu edhe herë tonë truq. Tonë truq i kom prit tonë. Thash, tash, këpucat, thash, hekni pej komve e shkundni kështu me, me, me hekujt. Krejt tash me hekujt pej këpucve, të tonë. Thash, e me i matë për çdo të këpucat. Edhe më kanë ngue, edhe unë i çizmet, dhe tuj, Edhe thash term, thash deri dalim Razogit, thash tash term, deri dalim Razogit. Thash tash jemi në zonën kufitare. Tash jemi në kufi. Thash tash nuk e dim ku janë patrullat. Thash mu frigu kurkush s'keni nevojë mu frigu. Unë jam. Para juve tonëve. Ju kom thonë nja treva a katër, më kujtohet, ju kom thonë, a ka dikush pa hajri allti me veti? Thash, lemrëm në këtu, kush i kini alltinat me veti, lemrëm në këtu. Dulën nja 7 a 8. Po i kishin pas të mira, të te i të mira. Thash, juve thash me ju pas kështu, ngat, ngat thash me ju pas, e jo mi vrashë që që ju. Thash, kur tham une, thash, rresh kështu, e me gjujt, thash, kur tham une, kur të rreziki. E jo ju me gjujt mi vra, se s'dini e vra një shoqëroqin. Si, si që një kona është në ushtria, sa në s'keni mu. Te, po vëllaj që të konë që, e, thash, tash, s'du mi një, as një, thash, kur një fjalë, thash. Kur të nisem qëtu, rreshti përpjet, krejt e kem përpjet, tash, dek të në Razogit i kemi një kilometër e gjysë të fort, ose dy. Ose dy. S'është ma shumë se dy. Edhe thash, duhon, duhon, thash, pine cingaren e mramë qëtu. Thash se, ju nuk e dini, thash, sa të dini ju, shka dini? Thash, e, qeni ushtarak? Qeni ushtarak, thash, a i mësun, a e din, a i mësun edhe për duhonin, a e ndhin erën e duhonit 2 kilometra. Thash, qëtu dhezne të mramin duhon qëtu. Edhe dek të të mune andej kufinit, tek kini mi dhez atje. Trak, i kom përgadit, përpjet, trak, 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 për, për Razogit, të poshtë, për Ujez, Ujeza është shumë e zërshme, Ujeza, Ujeza i ka një, një kilometër, thuja, i kilometër e dishka pak, po është krejt të poshtë edhe gur, gurin. Aty është një shteg, një shteg i, i ditën, ditën ai shteg shihet, si janë dalë në bjeshkë, janë, janë ardhë me, me gomare, me kësi, me, me kuaje, me, me që që ardhë, po natën është zor, është zor me ja qillu aty shtegi. Po, është një, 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 një përparësi është që nuk ka gurë të mdhaj, do më thonë nuk i më ra për 3 metra, jo, ka gurë një metër, gjysë metre, e, edhe ja u dhash i farë metode, thash qyre, këtu thash duhet me qëtë dorë, me qëtë dorë me këqyrë mu majt, me qëta mi qitë edhe i hap, edhe i hap, edhe i hap, që nuk o bash larg, edhe bim në rrafsh. Thash, e, jo, jo thash me dy komë me marrë tur, thash se bini me krye në të triguri, me humë. E, ja u dhash metodën, se i përdorsha vetë ato metodat, e, edhe, e qëshin, e qëshin edhe, edhe shka thësha unë e qëshin, se i mësova, mi qu ushtar mushtar, dhe në fund, shka o ka thot. Na nuk kishim asi, asi vokitoka me folë, me si ishim na, u duke mi qu kështu, gojë më gojë. E, i mira, i mira atje në Padesh. Padesh është, është një farë rrafshinë një, një, një 3-4 kilometra. Ja, 3-4 që, që ka, një, një kilometër. Një kilometër është ma rrafsh. Një kilometër, bile është edhe një krua në midis. Midis që asaj kilometër, një rrafshinë e mirë, aty jemi bo tonë apet bashkë. Aty, aty ju kom thonë, thash, qyre, thash, une nuk i jepi kërkuj zor, kush doni me ardhë me mu, une e di shtegin ma trup, e shkojmë në dakik. Pra, janë të dy shtigje, një është qështu, po që kjo është, rruga është ma e mirë, po kini, kini me shku i herë, që ndej, ndes mallku në mërat është i bregit lumit, e, për një, për një 10 kilometra ju bjen ma larg. Po, hadi me mu, njekni mu, njekni me mu, ata do, do u donë, thanë, jo, nuk e njekim se, se na pruni në, në për zërë, në për gurë, na pruni. Ku kisha me i pru të tërka? Ma vonë e kanë kuptu gjinja se s'ka poste të rrugdalje. Se, se mes me parane për qëta gurë, me, me shku ma anej, me shku ma anej, e në konë kufini, rreziki. Unë ju largojsha rrezikit. Edhe, Jo mra, që ata erdhën bukur, bukur do mas meje, erdhën i mira atje, se i disha të shtegin trup, se i kisha mësu disa herë vetë, edhe i mi shku te, te shtëpia e Sali Çekut, te shtëpia e, e, e Bac Sali, Bac Sali se i hupi votat. Bac Sali Berishës, Bac, Bac Sali, Bac Sali se marrë basën Sali, te, e, i mi shku, i mi shku të në atje, e, atje, atje armatimi Diqysh, s'ish hala në rregull, bile shumë më thëshin ta kishim ditë. Në ta kishim ditë kishim marrë marka me veti. Se kamioni ke, kamioni plot armatim. Po na, na e patëm i farë lajmit budallavëm, pej komande, po ka pru dikush, se jo që e ka dhonë komanda, se komanda Gllogjanit nuk ka dhonë asi lajmi, po ka pru dikush, pa detyrë në komandë, se ka pru atë lajmë që kini me shku veç, kini me shku aty, edhe armet, edhe ushqimin Amerikan për 10 dit, armet cilën din mi përdor kimi marrë trak trak, në rresht, edhe me u kthy në luftë. Po ajo nuk dule, atëherë nuk dule ashtu. Ja, ja atëherë shkum atje, do thëshin, mi pa ditë kishim marrë pare me veti, dhe e, e, unë e ku kom ditë, edhe unë e kom pa qatë lajmë. Qatë lajmë më shku në qëtë mënyrë. Nuk pat armatim, s'pat, s'pat tamon armatim aty, ja, diçka, diçka na dhanë pak krejt, më duket, pak krejt. Pak krejt disave, edhe në kamion i patën do, i patën do i kishin pos ka 2-300 marka me veti. Do, e i blen një, i blen një 3-4 pushkë, po, e tënshi, tën, tënshi, tënshi jom kthy me, jom kthy tënshi, nuk jom kthy me, me, me këtë grupin krejt unë. Jo, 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 jo. Tënshi jom kthy mas unë me Dranoc, me Dranoc edhe me Sllup. Se tënshi do thanë do me ndejt deri vjen armatimi, do u donë, u donë situatat. Deri vjen armatimi, thanë që vjen edhe një javë aty, thanë armatimi. Vëllai, një 22 herë, po. Se më ka rënë një 22 herë me kalu, po. Po, do me thonë, deri në Tropojë, po. Deri në Tropojë, deri në Bajram Curr. Një, një, një 22 herë, po. E, një milion, një milion i kem pas në kuaj, një milion e, barnishta. Barnishta më kujtohet, e, një milion me, me atë Tropojanin, e, i mi konën një 7-8 tjerë, e, o konë edhe Pali, Palademi, Palademi i Sllupit, Pali, jemi konë bukur do, e, jemi ardhë me, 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 qatë, me qato ndihmën e parë, që janë konë krejt për ndihmën e parë. Një një milion veç barna, janë konë barna pej Gjermania, pej, ku ta di unë pej cilin shtet janë ardhë, e qato kem pas me i pru dej dhe këte në shtabe. Dhe, dhe i konë, dhe te lufta me, me i dorëzue te, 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 te këta, se i kem pas do të medicinës, do, do doktorë, Allah, e kem pas në Voksh, e kem pas në Voksh mjekin. Mjekin e kem pas në Voksh në, aty në garnizon. Në garnizon të UÇK-së. Po, bile djalosh. Tash është, tash qaj mjek, qaj mjek është këtu më duket. Po, po ma, ai mjek është në Deçan, në një parë është atje. Në një parë është qaj mjek. O konë e zërshme, e zërshme. Ka e marrë përpjetë, Vokshi, Vokshi ishin konë ardhë të ardhë të poshtë, ishin konë ikë Vokshi, familjet. Familjet më kanë thonë, më kanë thonë, o Mr. B, Duluka bile, Bacadul. O Mr. B, bash te qaja goraja, te qaja goraja, E, më kanë thonë, o Mr. B, e ki gruen, e ki gruen me dy djem të vogjël, e ki në Rrasë Zogit. Në Rrasë Zogit e kije. E na ka thonë, në pafshi kund, thuni, hado budall, hado budall të gruja të thmija sa grima, dy djem sa grima, të vogjël, i kish pa pru dej që aty ajo. Dej që aty i kish pa pru ajo, po, me, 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 me 4-5 familje tjera aty të mahallës tonë. Ka pak e kanë nimu, e dikush e kanë nimu, ka pak. E, atër i, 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 kom, i kom qepu, thash, s'kom shka me ju bo. Thash, a, thash, fëmija, thash, janë dy djem të vogjël, thash, që që kënë joni. e, thash, janë, janë në Rrasë Zogit. Në Rrasë Zogit, thash, janë njëmi rreziqe. Njëmi rreziqe në Rrasë Zogit. So nga të kuvini, i kom qepu vetëm, thash. Vetëm i kom qepu përpjetë, tup, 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 tup. E, e kom pasi pushkë dhetshe. Pushkë dhetshe me veti. Po, e qato kom pas përgadit, nëse qato disha mi përdor mirë. Edhe, jom shku në vrapa, tup, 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 përpjetë, se atër vrapojsha unë. Tup, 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 i kom zonë atje. I kom zonë, ishin kun ka dojnë munis, ka dojnë munis, ish kun të u thonë një aty i të veçeli i mahallës tonë, ish kun të u thonë, po him e po bim, po bim të poshtë, se është një lum andej, o lumi. O lumi sikur Erniki kënej, është lumi andej, s'di qysh i thojnë ata Tropoja atij lumi. Lumi, ai bjen për, për Tropojë, midis të Tropojës bjen, e, e shkon deri në Fierzë, deri në Liqen. I shkon të u thonë ai, është që tu mas ngati me ra te poshtë, e është të shtegi, është rruga e mirë, të në bregit lumit. ko, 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 jam shkue, i kom zonë ishin kon ka dojnë munis. Ta, thash, pse bra djalë, thash, a e din ti si kur ti shi hin ahisht, se është ahisht aty të shi mal, mal është, dhe këtej, nuk o larg aty, një kilometër, dhe, dhe të qaj, të qaj lumi si shkon, të, që, të qata ujt. Një kilometër është shtegi, po ka rroj, është i rrezikshëm aty ditën, se natën e then komën, se hin, hin rroj, op, op, rrëzohesh, e then komën, të rritë. Shteg, shteg i keq është aty. E, i kom nalë, thash, jo, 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 ik, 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 mos, mos, thash, shka po i thu marë kështu? Thash, e të veçela, budalla, shka e ti? Thash, jo, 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 jo. Që të rrim në stane, jënë kone aty një tri stane të malsorve, të, të atyne, të atyne të malsorve si dalin bjeshkë, Tropojës, Tropojanve, Tropojanve, e i kom nalë aty, i kom nalë aty natën, kemi ndaj aty në stanë në natën, e të nesrit për dritë, për dritë shtegit, e i mira poshtë. A, automatikisht, veç i kom qu familjen, i kom marrë familjen, pe Tropoje në Bajram Curr, se ajo bashkëshortja jeme i ka pas të vetit atje. I ka pas të vetit në Tiranë, i ka pas të vet, i ka pas në Korçë tjerët, atje në të bjeshka, atje të, të fshatat në bjeshkë, në Korçë, të vetit. Ka pas ilaket. Edhe, edhe jem shku i kom qu dekte atje. Dekte atje i kom qu. Që që herë jem ardhë, jem ardhë në Tropojë, Jom ardhë në Tropoja si heri, e i kom gjetë, i kom gjetë këto si mu ka vra, dëshmorin, i kom gjetë, jo, Palin besa, Pal Ademin, Pal Ademin e Sllupit, Palin e kom gjetë me tre magarë, jo me tre magarë, jo, kuaj, kuaj, me kuaj, e tha, tha Pali, tha, pe ndrojmë, tha, pe ndrojmë, tha kuajt, tha, pe ndrojmë, i kom tha tre kuajt për armatim, tha pe ndrojmë me magarë, thash, të marrë Pal, çfarë magarë, thash, Magarët nuk mundën me konë si kuajt. Tha shuj, tha se janë ma të meçëm. Ai një ma din, din shumë ai djalë. Tha janë ma të meçëm, tha e din rrugën ma mirë, tha magarët, tha edhe tha bojnë zhurmë ma pak me komë. Tha kuajt bojnë rap, tap, rap, tap. Tha magarët, tha janë ma, ma të përshtatshëm. E i kemi dhonë tre kuajt, i kemi marrë tre magarë. Me Palin, i kemi ngarku armatim, edhe i minis, i minis, po, po, konë edhe ky heroj, edhe ky heroj e konë me neve, e, si mu ka vra i Sllupit, e, e, Agim, Agim Mazreki, Agim Mazreki, po, mu ka vra në Vokshaj, mu ka vra pej snajperkau. Kur jemi kthy, ka, i shkon ardhë dhe Togeri, me forcën në Voksh, me, qat, me, me ata djemt, me ata djemt, bile, më kujtohet i thash, i thash Togerit se ai, Togeri kish pa ditë pak historinë teme, e, e, e puna e Balajve. Se unë e kom pas në Australi një shok të fuqishëm të Carrabregit, Haxhi Bala. Haxhi Bala. O konë edhe një, dy, tri lufta të vogla, kundër shkive me mua. Se në konë bukur shumë lufta aty në Sydney, në Melbourne. E, e tha, Mr. B tha, tha, kufinin tha e din, tha, krejta, thash, po, vëllai, kufinin qysh e qysh. Thash, s'o problem hiç. Tha, po thojnë se qata si vinë me ty, nuk, nuk, nuk i gjonë kurgjo, nuk vinë prit, thash, thash, dej qëtash është e vërteta, jo, thash, dej qëtash, qëtash e tutje s'e dije. Ose, ose kom pas kështu ikball të madh, si i thoshin mot ikball, në fakt, ose, ose më prinke diçka, ose lufta, në perëndia, op, fuqia perëndisë, s'kom pas, s'kom pas rrezik, ja, s'kom pas rrezik, konfrontim s'kom pas me, me, me ushtri, në kufija. Habeja, Habeja i ushtroj këdo, i ushtroj këdo, do, do, do nxonësat, lu, për luftë, i ushtroj ka, ai profesionist, i ushtroj këdo atje nalt, i, i thojnë, i thojnë bregit e Erenikit nalt, përmi, për, e, përmi Junik, përmi Junik, jënë do rrafshina, po jënë do rrafshina aty, një 3 km rrafshin, e i ushtroj ka ata, unë me kali, me kali shkojsha me marrë bukë në Junik, nëpër malije, pej Vokshi, për gjithë ditë, për gjithë ditë, shkojsha me marrë bukë, bukë deri në furrë n'Junik, ju çojsha lakna. Jënë konë do lakna e i bëjsha ushtarët, jënë konë Sllup, në, në atë katun në afër Vokshit, jënë konë e shkojshim në promjet, për terë, puna e snajperkau, e i merrshim do lakna, kaq e kaq jënë konë të maja. Lakna të luftës i kem pa qujtë, tre argat jënë konë lakna, edhe i ka pa rrit, lufta nuk, interesant ish puna e luftë, që kaq i ka pa bo pa i punu hiç. E, i ngarkojsha kalin me lakna, ja u çojsha në komandë të Bacamus, të Mus Krasniqi, të komandanti Mus Krasniqi, ja u çojsha laknat, edhe shkojsha te furra me kali, e ngarkojsha me saman, ngarkojsha me buk, pej furre, edhe ju thojke ai abe, ju thojke, qyre, a pishini qata, me qatë kali vetëm, a pishini, thojke, ka ju shtrojke ata. Ai është njeri i ushtrum, thojke. Ai është njeri i ushtrum. Ai nuk guxon me i dalë kurkush në pritë. Ju thojke, pse s'guxon kurkush? Ata, a di i mësojke ai. Ta, do nxanësa, do se i mësojke për luftë. Të shë, po s'dim. Ai thojke, ai thojke, nuk është si është qaq trim, po është i meçëm. Ai thojke e heton, ai heton anmikin para se me dalë anmiki, edhe pritën din mi hetu, ju thojke. Ju e si sot më kujtohet, a, të abeja. S'ka pas ma abe, na. Ata janë kun fenomen, se mu tash, prapë po thom, me komandën në Gllogjan nuk më ka ra. Unë nuk e di, edhe aty ka pas trima, sa të dush. Sa të dush trima. Po nuk më ka ra. Unë, unë po foli për shta që më ka ra me ta. Be, komandant Tigri, Komandant Tigri, ti bën ki pas ma trim kun. Halil Limoni, po, ma trim, ku ki pas ma ma trim? Rëstem Bruqi, trim mi trima. E, kom desht mi nalë, kom desht mi nalë, se me to jem kthy, një herë. Me to edhe me, me kumarën Shaban. Jo, me kumarën Morat, me kumarën Morat. Me, me kumarën Morat Mazrekin, vllavi Shabanit. Si bile që në Prishtinë është dikun. Me seti e Morati, ata. E, kom nisë mi nalë në Voksh, Se ai ushtarakisht i, i përgatitun, e, Bruqi. Ushtarakisht i përgatitun, ai i, i, me akademi ushtarake, i mësun për, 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 gjana ushtarake. Ai mu nevojt në Voksh, se se kisha komandën e fortë në Voksh. I kom thonë te, te mullini tokës, kur mi da, se unë jam shku për Voksh, andaj, e, ai është shku për, për, më tha, Mr. B, tha, unë jam marrë, tha, direktiv, kom me shku, tha, direkt në Logjë. Në logjë, tha, direkt, tha, e kom, tha, me shku në logjë në luftë. Tha, qashtu e kom, tha, pej, kur jem nisë në Gjermani. Trang, thash, e, thash, s'kam çka me bo unë, thash, unë e kom qef me të pas komandant në bosh. Thash, për në logjë, s'e di. Thash, rrugë marrim i përqaf. E, se edhe që ata i kom zonë, i kom zonë me palademin atje, dy ditë tu najtë te kufini, të, ishin konë tu rrejtë gjina, jo, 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 është, është rrezik, është rrezik se e kanë qitë pritën shkijet. A, çfarë, si jam shku me, me palademin, veç u ka thonë pali, qënë, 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 gazetën tonë, tap, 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 një 40, pej Drenice, pej gjithkahit. Trang, qatëherë, me qata tre magarët, me, me arme, e u kem prije, u kem prije, kem qitë një nik. Në Tiranë, unë tu ecë në në rrugë, e kisha nërmend me shkue, me shku nelt, m'u ngjitë, se më patën thonë, më patën thonë qatë komandë nevojitesh ma shumti, bile më, më ka pa thonë baca Musë, Musë Krasniqi, po Musë Krasniqi, komandanti. E, jom tesh me, anej rrugë, o konë tu ecë kështu në Tiranë, e, ky komandanti që m'u ka vra, ky Tahir Zema, baca Tahir, baca Tahir, më ka thonë, pej anej rrugë, në Tiranë, më ka thonë kësaj rrugë, Mr. B, shka e tu, shka e ka bo kësaj edhe ti? Thash, vallaj, thash, komandant, thash, jam ka kqyri, jam ka kqyri, thash, me, me hec, thash, po, nuk kam pare me veti, thash, e këta nuk i njoh unë, këta nuk jem në Kosovë këtu me hec, pa pagesë, ka duhe. Thash, këta nuk i njoh unë, thash, këta dojnë në furgon me jau pagu, me jau pagu paret me më çu dej, dej te lufta, dej në Bajram Curr. Tha, pa e konë, tha, s'guxon, tha me thonë, ushtari UÇK-së s'kam pare. E, i kanë nxjerrë 50 marka. 50 marka, tak, pej xhepit. Hoj, 50 marka, edhe drejt me shku me hip në furgon, furgon, se i thëshim furgon me sapit, që aty në komba, ose në qëshin, taksi. Me hip furgon, Me hongër bukë rrugës, edhe me shku drejt, drejt në te Tropoja, me i vetë ku është komanda të kallzojnë ata në Papaj, m'u ngjitë në Papaj, edhe aty me shku drejt e me, me i thonë komandantit Rrustem Berishës, si duhna me konë punëtor kuzhine, se aty ki nevojë me konë ti në kuzhinë, e dim na pse, pse ki nevojë me konë në kuzhinë. Trang, pegej komandant, detyrë e kryne, drejt jem shku, drejt jem shku, jem hip në ase, Në furgon. Furgon edhe atje në brigada Agim Ramadani. O konë dimën. I kanë pas ata motorat nëpër borë. Nëpër borë ata si meskinja, si, a, i kanë, i kanë pas do tri flakë, i kanë pas. Komanda aty në borë. Me që ata, me që ata shkojshin e, e, natën, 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 delshin, sulmojshin diku natën. Sulmojshin, e mvishin, mvishin të rrethit sabahit. Rrethit sabahit mvishin të lodhun, të lagun, po, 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 po. Po, e, ushqim, ushqim, e, mish, mish, në tepsinja. Ja lesha të përgatitun, se disha se vinë edhe, edhe tundë. Ushqim kem pas. Po, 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 e kem pas bacën Kup. Kup Krasniqin e kem pas furnizusin, baca Kup, bile jau kallzoj një mahi. Ardhi herë baca Kup, e M'u ka ul me shpinë pej kuzhine, u kon dritarja e kuzhinës që kaq aty restorantit, që kaq, kuzhina edhe restoranti. E m'u ka ul që atje, që atje po ul me, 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 me ftyra andej. Edhe tash unë e kisha i farë situate aty si, më thëshin ka pa komandantat, pa, pa ko, mos me i dhonë kuj me hongër, pa ko. Gjithkush marrë në ko, kur o koha me hongër. E, edhe tash, Tash i kom thonë, ardhë, ardhë Rrustem Berisha te dera, kuzhinës, i thash, unë e burrë, unë i pa, i pa, i thash, i pa sherr unë, i thash, komandant, Rrustem Berisha, thash, komandant, shka ul ai atje, pa kohë, thash, mu ka ul atje pa kohë, se nuk ka koha e bukës, thash. Shuj, Mr. B, ma ka bo, shuj, paja, Mr. B. Tha, shuj, thashe, pe ati e kem furnizimin krejt pe, pe, ajo baca Kup, a, baca Kup, si e kom pasë në Vakhsh njëherë, pa, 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 pa. Morali ka qenë, thamë une, fantastik, fantastik ka qenë morali. E, kom këtë djalin e Vokshit, këtë djalin e Vokshit që mu ka vra aty i ri, Rifatin, Rifat Nitaj, e, i kom thonë, tash mu duke mue se mu shtu numri i ushtrisë, Mu shtu vishin, vishin ma shumë ushtarë, ma shumë, e tash e kisha problem për kuzhinë, me i furnizu, furnizim. Kenë ardhë dhe do paketa, kështu kenë ardhë, bukur do paketa, me e dhonë me paket, me paket, kështu, kup. Po, i thash, i thash, o Rifat, thash, bacë, më nevojitesh qëtu bre në kuzhinë, se s'kom fuqi punëtore këtu, nevojitesh qëtu, në kuzhinë nevojitesh. E, tha, jo valla, tha, në rast se m'dan, qërë mixhë, se më theke mixhë, se unë e maj vjetë, më theke mixhë, që ty në vllazni të emen, në Voksh, e, tha, jo marrë me qëta shokë, tha, jo marrë me hi n'luftë. Me hi me shku në luftë, aty, tha, nuk jem ardhë, nuk jem ardhë mu nalë, tha, as kuzhina, as kukun, tha, jem ardhë me ta shok, tha, unë e kthena, tha, unë e kthena edhe tham nuk m'la mixha, mixha Imer nuk m'la me, me, me shku në luftë. Thash, e thirra, e kom thirrë edhe, edhe Sadri Lokën. Sadri Loka, Sadri Loka ka qenë aty gati si kryesori për, për furnizim, për furnizim e për me, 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 me lidhe me, me kupën e me krejt, për logjistikë. Logjistikë ka qenë udhëheqësi i logjistikës, komandanti Sadri Loka. Edhe i thash, baca Sadri bre, këqyr bre nalma qeta. Nalma se jonë gjinë, sa din, din, këtë kuzhinera jënë e maholla e ma ndaj. Tonë din për kuzhinë, nitajt. Tonë, tonë jënë kuzhinera. Thash, nalma bre se më nevojitet këtu ky, Se s'din gjo ky se s'ka kry as ushtria, sa s'ka din ky si t'hin tërë që atje s'din çka ka bon. Nuk ngoj, nuk ngoj, a? Ja, 3.000 trima, 3.000 trima. Tha ja, tha, s'nalna. Me qata shok, huit, e va vra, va vra. Heroj, heroj. E kom pas në mëngjez, në mëngjez e kom pas te kuzhina. Te kuzhina, më kujtohet, më kujtohet si më ka thonë, bëmaj kafe. Edhe ja kom bo kafe, se e, bëj, e bëjsha edhe me këto kafe, se kesh mësue. Kesh mësue, se lufta po të mësojke. Dhe kesh mësue me i bo, me bëjsha bukur të mirë kafe. Një 3-4 kafe të paje po ta qitë kesh, po të në që e bëjsha mirë. Se më pat mësue edhe ky, e kisha kuzhiner edhe këto të junikut, të junikut të, të kuqve. Të kuqve e kom harru emnin, dek. O dek, ai ish kuzhiner profesionist. Po ai, unë ma shumë rrisha te kuzhina, se unë edhe bëjsha izmet zjema e krejt, ai, ai ish profesionisti, ai vike veç kur ish çashtja me ardhë. Me ardhë, e, thash, e, bac Agim, thash, a është a në akcion i fort, thash, unë e di si ti, të në akcionet i më të forta. e, kështu i lynë me ato këtu, tha, Mr. B, tha, Mr. B, tha, me vdek, Me vdek, tha njeriu, qështu më ka thonë, me vdek njeriu për vendlindjen e vet, është ma e madhja madhni që ekziston në këtë dynja. Ma e madhja madhni. Po, qëto m'i ka thonë, o konë fjale, fjale e tine, që ma ka thonë qëtë fjali, qëtë fjali, kurrë s'e harroj. Thonë, e, e ka pi kafen, tap, Edhe o nis të lshi, o nis andej ka, ka oborri i, i garnizonit, ka oborri e edhe jënë shku, jënë shku dhe do, do, tëp, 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 jënë ikë atje në akcion. Për, për ramjen e tina erdh lajmi, fill, fill, erdh, erdh lajmi automatikisht erdh. Po, krejt janë mërzit, krejt garnizoni, në, në logjistika, logjistika, se ushtrinë kemi pas në luftë. Logjistika, veç ka ishim logjistikë që asaj edhe, jo, jo kuzhina, jo, jo u duke me majtë zjam dhezë për, për ujë, se me, e, e kem pas i farë, o kun e, e kohës Enverit, i, i fara si kazani, ai u mushke ujë, e zjam për fundi, u duke me shti drum për fundi, e, ai u mushke ujë, e çojke për qyngë ujtë, për mu pastrue, për mu pastru atje në banjë, një, dy, tre vena, një të vendin ku në banjët, mu pastru, pej qasaj, me nalësi o kun, ma, ma nalt atje, ma poshtë, e shkojke ujtë e nxehtë atje. Shkojke, kun një farë rregulle, rregull, rregull, rregull e zorit. Rregull e zorit, e kun, po, diqysh. Leopardi, tha, Mr. B më ka bo zo, tha, poja, poja, tha, shka ma shka? He, tha, a, shka të kom pru? Tha, shka më ki pru, marë? Hu, tha, ta kom pru qëto, tha, a din serbisht? Thash, po, valla, si, si shkijet, bile s'din me m'dallu shkijet, a, a, edhe në Beograd, pej kajt jam. Thash, na tonë e dim, koha e vjetër e dim serbishtin tonë. E, tha, foli, tha, serbisht tinaj, tha, se ky të kupton krejt, tha, edhe jep mi mirë me hongër. Tha, se bën vaki nja 3-4 dit, duhesh me ma kqyrë. E lidhje kun një vend, se kish pas ato speciale, kish pas fytit, edhe ato mi lidh, e kun një farë, një farë sinxhiri, me i farë, me i farë qyskinje, farë qyskinje atje, të, nga të kuzhine, e lidhin që ato, tha, tha, bëmi tha një tri dit, katra, tha, dush me mi qitë me hongër mirë, tha, ky tha, ky tha nuk e rrezikshëm, tha që me ty u nu fill, si i ki fol, Atëherë, atëherë s'di ku e qunë, e muarën e qunë tjetër ka. Kapetoni, kapetoni, tregojnë, tregojnë kapetonin, kur e ka vra kapetonin. Leopardi e ka vra kapetonin, kapetonin kryesor të garnizonit, atje poshtë, është garnizoni atje poshtë. Poshtë, që atje ku janë, ku janë, ku janë varrezat, ku janë varrezat e herojve, është i farë, është i farë proske qështu, tuf, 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 e i farë udhë e keqe, e, e është shpia me tulla, garnizoni i madh, bukur i madh i shkun aty garnizoni. është me tulla aty, është alo. Me do hekra, me do alamete, me do, me i farë kulmi, s'e di a e kanë bu, ja, kulmin e ka qashtu, prishun. I shkon qiell, dhe qaj kapetoni, 10 herë i shkon qiell, kënej andej, kënej andej, tu i thonë vrajem, ai, ai kish pa thonë vrajem, vrajem se, se gabim jam, kemi, kemi bo gabim, kjo është krejt gabim, luft gabim o kjo, kish pa bërtit, a, kish pa bërtit, e, e kish pa vra, a, kë, kë, leopardi, po, tif, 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 në kokë, kë, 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 kë. Bajrami, Bajram Mazreki, Pa, ka merita të hatashme. Pse e kalon atje, s'di unë, ku kalon e kun në botën e jashtme, po, kom harru a kun në Zvicër, a në Gjermani, a ku e kun, e është ardhë, e është ardhë, ka qenë edhe i përgaditun, ushtarakisht ka pak, a di kështu, me, me shërbim ushtarake, nuk ka qenë i papërgaditun, edhe, edhe, e kem bo komandant. Komandant, po, edhe natën, natën i qitke, i qitke në rregull, merrke ka herë mu, ka herë mu, merrke me veti natën, i qitshim rojet, tup, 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 një vend, një vend shkum, me Bajramin një vend shkum, te, te mësusi Gjems, te mësusi Gjems, te Gjem ku, ku, ku kale, aty kem pas, i kem pas një 5-6 roje, që djemsh, e, e kishin pa flejt, kishin pa flejt, në rrethit sabahit shkum, tha, merrjau tha këto armët, Merrjau tha ka dalë, tha me armët, e jau kom qu masonëve, në komandë, jau kom qitë masonëve. Kur ishin qu tap, tap, ku janë armët, ku janë armët, kur janë ardhë, kur janë ardhë, i ka, i ka bo gaditun, gaditun përpara, tha, e, qysh kujtu ti, pa e dini kush o konë me jau marrë armët aty? Ah, janë konë shkijet pe atje naltit që janë, jau kanë marrë armët me na kesh, me na kesh, krejtu që kenë me na kesh, jau kanë marrë ju në gjumë, jau kanë marrë armët. Ah, shkoni me Mr. Bean merrni armët edhe tjetër herë me flejt, kërset rrypi. kërset rrypi. Pa, që kjo rast, a, kjo, kjo rast më kujtohet, a, pa, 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 pa. Vështirë, shumë vështirë. Po, të gjithë jemi konë vështirë. Gjithë, po, s'e konë kurkush mirë. Dhe, e që aty, që aty më pat po, më pat po baca Selim, Selim Ramosa. Selim Ramosa, më po, e, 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 o konë hoteli vjetër, midis Deçanit. Midis Deçanit, o konë, unë hina një, hina një banesë, një banesë shkive që aty te posta, te posta në kat dytë që aty, një banesë shkive, bile, bile që aty e kom po, çfarë frige kanë posa, Luga në stahan pasule apo hongë. A, kër, a mej, kish pos do asi, do asi derrit, asi sandwich, asi, asi, s'kishin, u kish parë dhe sopi, mes, mes mi hongër as, as silën, as silën, që t'ju ka ardhë me hip, me hip nëpër kamiona, më shaj kanë marrë. Dhe, që aty kem hi, kem hi që aty me, me, me bashkëshorten, që aty, e, ai, baca Selim mur në hotel, o kun hoteli i vjetër, midis Zeqani, kun në hotel shumë i vjetër, shumë i vjetër, o kun, që aty, e, s'ka pas hotel atëherë, o kun i shkatru në Zeqani, e që aty kuzhina, o kun, nuk e kishin pa shkatru atë hotel, se u ka vytë edhe për veti shkive, u ka vytë aty edhe për veti, e, Që aty të nëshi, një një vjet, një një vjet u, u kapa i grim, ekonomikisht i grim. I grim, një një vjet. Po, o konë, vështirë, mas lufta o konë vështirë. Kosova, Kosova tash është Kaliforni. Kaliforni. Po, është ndërtune. Për shembull, po diaspora, diaspora, ma shumti diaspora. Për shembull, si i thojmë në Reka Keqe, në Junik e deri në Gjakovë, andej në shumë fshat, shumë fshatra. Andej 50 në çdo fshat, 50 deri në 60 shtëpi, të reja flak, janë villa, të marune për bukuri, janë ndry. Janë ndry se jetojnë në Zvicër, jetojnë andej, andej, vetëm një javë, një javë dhe ditë kur vinë to. Kur vinë to një javë dhe ditë, ndry. Ndry. Në tana onët, në tana onët, me i pa shtëpijat më të bukura janë ndry, se janë që i kanë ndërtu me botën e jashtme. 73, a? Po, 73. Ma shumë, ma shumë bëj fiskulturë. Fiskulturë, kom qef me marrë me atletik, me hecje të shpejta, ka pak me, me vrapime, ka pak, po. I kom një, një 30 medale. Një 30 medale i kom, bile një dy i kom medale të arta, si kom zonë edhe vend parë. Po, në këto, kom qef në maratoniket, në këto vrapimet e gjata. Që kur, maro, kur bëhet të në Prishtinë, të na erdh jam. Në Prishtinë, në maraton të Prishtinës. Gjithmonë jam. Gjeneratave të reja, ju thom unë kështu. Me mësu shumë, mu bo t'meçëm, mu bo t'meçëm, me pas kujdes në ushqime, në ushqime, me pas kujdes në ushqime që janë. 50% helmune nëpër hipermarketat mëdhaj. Nëpër hipermarketat mëdhaj ka helmime. E me shku tu e dit, shka, me shka helmohesh, me shka nuk helmohesh. Qëto, ju thom me pas, me pas, a, kujdes, kujdes shumë në ushqim, kujdes shumë. E, me hongër, me hongër, ma shumë me hongër perime dhe pemë. Edhe, kur hajnë mish, me hongër mish të mirë. E, jo mish, jo mish që i di unë krejt ato format çka ka bëhet me tregti e ka ka vjen e që krejt i di. Edhe çek edhe pej Argjentine pej Brazili. Nëpër anije ka 3 vjet nëpër oqeane. Po. Ata helm. Ai është i helmun. Me rujt shëndetin, a? Edhe me bo fiskulturë. Po, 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 po. Me, me gjetë vende për notim edhe atletik.